Lindja një fëmije për të shpëtuar një martesë të dështuar nuk është zgjidhje ideale. Shumë e shikojnë si opsion, por realiteti ka treguar të dy anët e medaljes, por më së shumti e ka thelluar sipas psikologëve hendekun e madh të krizës në çift. Martesa është një përgjegjësi bazuar në një raport dashurie që gruaja dhe burri ndërmarrin për të çuar më tutje raportin e tyre. Por gjatë këtij udhëtimi ndodh që gjërat nuk janë perfekte dhe kupton se mjalti i dashurisë së fillimit ka përfunduar. Ku një çift martohet, prirja për ta mbajtur këtë raport nëse ai është drejt dështimit është më e madhe. Por si çelësi i shpëtimit shikohet terapia në çift tek psikologu apo edhe këshillat nga familja. Kohët e fundit jemi dëshmitar se problemet martesore kanë marrë përmasa të nivelit që kërkojnë vëmendje. Është në rritje numri i divorceve, funksionimi i papërshtatshëm, tensionet në çift dhe dhuna. Në fillimet e saj martesa konsiderohej një mënyrë praktike të jetuarit, shumimit, sigurisë dhe mbështetjes. Në kohët e sotme koncepti i martesës përfshin aspekte praktiko-psiko-emocionale, sociale dhe ekonomike. Përderisa pritshmëria ndaj saj çka duhet të sjellë një martesë është rritur, zhgënjimi, mosmarrveshja dhe lufta për të përmbushur të gjitha prirjet janë rritur gjithashtu. Por tek psikologu apo tek familja, kush e shpëton një martesë dhe kur duhet shpëtuar ajo? Kush e shpëton një martesë dhe kur duhet shpëtuar ajo? Le ta flasim vetëm pas pak, por duke mos u ndalur se po shoh që tek mesazhet që vijnë. Tradhtia ishte thjesht një nga arsyet në momentin që neve bëm komentin që varet se cilat janë arsyet që kanë çuar në këtë krizë që ne pastaj të vendosnim a duhet shpëtuar martesa apo jo. Prandaj e sollëm tradhtin thjesht sa për të bërë si një që nuk do fokusohemi tek tradhtia, po, jo, sepse ka shumë rak. Ka shumë faktor, mund mos jetë tradhtia, mund të jetë mos përputhje karakteriale, mund të jetë që abuzohet her pas here me këtë mos përputhje karakteriale. Po, vetëm ashtu thuhet. Sa u ndat për mos përputhje. Mund të jetë nuk e di, domethënë, mund të jetë familja vet, familja, prindrit e njërit njërës an, tjetër, mund të jetë ana ekonomike. Mund të jetë veset. Shumë, veset patjetër, ka shumë faktor. Oh. Gjithsesi mos e zgjasim shumë, po ftojmë në studio të ftuarit tan, Aurela Agalliu dhe Albi Lushi vinë sot në program. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët të ratoni. Mirëmëngjes. Si jeni? Si jeni? Shumë mirë. Okay. Mirë. Sidomos kur vim ke ju jemi më mirë akoma. E po kjo është rëndësishme. Sa qej. Sa Aurela nuk e ka për herë të parë, Albi ka për herë të parë. Mirëmëngjes. Të ardhur këtu po. Po po këtu po. Nuk futem në detajet e tjera për herë të parë. Për të ardhur në këtë studio këtu në këtë emision. E nisim kështu, çfarë e shpëton sipas jush një martesë? Se dalim te kjo pyetja dhe fillimisht pse nuk themi çfarë çon një martesë në një krizë, po, pastaj. Janë shumë faktorë. Janë shumë faktor, por kohët e fundit nisur edhe nga përvoja ime si eksperte në çështjet familjare, ku edhe asistoj, kam kuptuar se sot është shumë e thjesht të prishet një martesë, ndërkohë që duhen shumë vite për ta ndërtuar atë, për ta mirëmbajtur dhe për të ardhur në atë formën ku pikërisht njerëzit zgjedhin pastaj të distancohen nga kjo marrëdhënie dhe të shkatrojnë konceptin familje. Në fakt, një nga problematikat më të ndeshura sot është tradhtia në çift, ajo që ju thatë pak më parë, dhe martesat e hershme, ku njerëzit dhe individët zgjedhin të martohen shumë herët. Shumë herët, si pasoj e një ndikimi emocional në këtë marrëdhënie, duke mos analizuar faktor të tjerë ndikues, që me kalimin e viteve, me zhvillimin dhe përmirësimin e karakteristikave sociale, psikologjike, kulturore të individit, kalojmë në një thellim diferencimesh mentale, kulturore në këtë marrëdhënie, e cila çon edhe në krizë dhe që e konsiderojnë më vonë mos përputhje karakteri. Bën sens, bën sens. Bën një lloj sensi. Bën një lloj sensi. Albi, po e shifja që po qeshte, kur erdhi puna e tradhtisë, apo erdhi puna e diferencave karakteriale. Kjo është rëndom përgjithsisht, kjo ndodh edhe normalisht që kur kemi të bëjmë me tradhtin, ka një pjesë shumë e madhe. Bile po lexoja sepse u bëra kurioz dhe ishte një ish modele nga Chelsea që deklaronte që kishte shpëtuar mbi 100 martesa.
dhe me në duke e bërë, sepse kjo shkonte me burat e martuar dhe pastaj diskreditonte. Për 10 vite. Bravo, bravo. Edhe dhe me thënë tratia që bënin, sepse... Qarë bënde mërë kjo, qarë bënde mashtë të mërë, shkonte me burat martuar dhe pastaj qa ndonte? Dhe kishe shpëtuar 100 martese. Po si e shpëtoj martesen, kjo apo i ndao? I pikonte, ka një site nëse është e një të modele. Sepse ato i nuk ishin të lumtuar me gratë e tyre, dhe duke mos patur marrëdhënie korrekte, s'ka korrekte seksuale, po paktën periodike seksuale, një marrëdhënie martesore është e prirur që të kaloj drejt divorcit. Dhe kjo thote që duke shkuar me mua, ato ishin më të lumtur, dhe edhe gratë e tyre e kishin hej si barë këtë pjesë, edhe pse gjysma e tyre e dinin fort mirë që bashkëshortet e tyre shkonin me tjetër, edhe vazhdonin të ishin akoma martesa. Po pse ka qenë rëndësishëm që ka seksin në pjesën e mos divorcit? Tre janë gjërat më të rëndësishme në një marrëdhënie. Do bëjë dhe pyetje naive, më lini, pyetje se për atë pun janë tu për të bërë pyetje. U habitëm në ndërkohë. E di, u habitëm të përqëve. Tre janë, dhe me thënë, më të rëndësishmet në mardhënje. E treta është seksi. Dytë parët nuk kujtohen. Në fakt e cuditme është kjo deklarata. Po ti do të thojë e cuditme është kjo deklarata që kjo modelja i ka shpëtuar këtë martesa, se në fakt nuk flasim vetëm për një moment të këtyre partnerëve me këtë modelin, flasim për një vazhdimësi të marrëdhënies e cila duhet jetë konsoliduar. Dhe në fakt po, çiftet që vinë për terapi në çift në klinikën time deklarojnë që në fakt kanë probleme seksuale në martesë, për shkak se martesa kalon me kalimin e viteve, bie në një monotoni, emocionet zbehen, lindin emocionet të reja jashtë kësaj marrëdhënie dhe janë të predispozuar të tradhtojnë ose dhe të divorcohen kur fillojnë edhe gjejnë veten ose ndjejnë kimin. Kimia është një nga proceset më të rëndësishme të cilat të shtyjnë në joshin seksual. A bëj një nga ato pyetjet e tua, kështu që na avizosh tani. Dhe tyra ive kjo është për të bërë pyetje sa, edhe pyetje budallaçka madje. Jo, dua të futem tek pjesa e familjes tani. Familja sa ndikon në mos prishen e një raporti dhe a duhet në tikoj. Do të thot, ne dim shumë mirë, ne diskutuam me Julkën edhe me publikun, ne dim shumë mirë që Shqipëria nuk është vetëm Tirana, ku normalisht është pak më ndryshe. Në zonat rurale, familja ka një ndikim jashtëzakonisht shumë të madh. Ti mund të kesh raportet e cilat janë në ndarje dhe për shkak të familjes, nuk ndahen. Dhe ose burri ose gruaja, se gjithmonë është kjo ana feministe që gruaja duron, jo, duron dhe burri, janë të dy anët, durojnë për hir të familjes. Do të thonë sa ndikim ka dhe sa ndikim duhet të ketë familja në këtë mes. Alban, në momentin që martesa ka shkuar në këtë pikë ku partnerët nuk janë të lumtur, përfshirja e familjarëve do ta ndikonte negativisht lumturinë e secilit prej partnerëve në këtë marrëdhënie dhe aq më tepër kur flasim për familje dhe çifte që kanë edhe fëmijë, sepse jetesa në një martesë të palumtur është rrezikshmëri e lartë për shëndetin mental dhe shpirtëror. Nëse kemi arritur në këtë pikë, rezistenca, do të thoja unë në këtë fazë, do ndikon të realisht negativisht në shumë aspekte të jetës, sepse nuk mund të mbash një marrëdhënie të detyruar dhe të imponuar, asë ke fëmijë, asë të vjen keq për partnerin se keni kaluar shumë vite, përkundrazi, njerëzit duhet të tregojnë shumë të maturuar, të kuptojnë që vjen një moment që nëse ata nuk ndjehen më rehat me njëri tjetrin, për të shpëtuar lumturinë e secilit brenda familjes, duhet të bëjnë një kompromis. Dhe kompromisi më i mirë është që ata të zgjedhin lumturinë individuale dhe të gjejnë veten e tyre në mjediset të tjera. Tani, ka raste kur martesat përgjithsisht shkatërohen edhe për një kapriço, shkatërohen edhe për një fjalë goje, shkatërohen edhe për shkak të mungesës së rezistencës në krizën ekonomike që bie në familje. Në këto raste, edhe kur ka probleme seksuale ku një nga partnerët thot u lodha, nuk jam okay, ose nuk ka më ndikim pozitiv, kjo gjëja, ne sugjerojmë që këto çifte të shkojnë në psikolog, sepse ka hapësira për rikuperim. Mund të rikuperohen? Patjetër që mund të rikuperohen, sepse një kapriço i momentit varet nga personaliteti dhe karakteristikat e secilit individ. Ka persona shumë impulsiv që marrin vendime shumë të shpejta dhe nuk kthehen më pas. E mira është që kur një martesë
ka mundësi dhe hapësira të shpëtohet, të shpëtohet. Pastaj kur flasim për një krizë të thellë që ajo çon në mungesën e lumturisë individuale që secili nga ne të përjetojë dhe probleme psikologjike, atëre është toksike. Pra, hapësira e familjes do të ndikonte negativisht. Po, krizë të thellë mund të konsiderojmë pikërisht në momentin kur janë të rënduar psikologjikisht të dy, kur janë të palëmtur. Patjetër janë të prirur të konfliktohen, kur nuk kanë marrëdhënie seksuale bashkë. Jo, është rasti që nuk duhet shpëtuar. Jo, sepse do të vazhdoj ashtu, pra nuk do të ketë përmirësim marrëdhënia dhe secili nga partnerët do zgjidhë rrugë të tjera për të plotësuar atë që i mungon. Ka shumë njerëz në fakt që e konsiderojnë këtë toksikën si pasionante dhe me thënë drejtun si kam kuptuar dot kur. Hamalbi. E çuditshme është. Po. Vajtja emocionale. Kur krijohet pak një marrëdhënie martësore, unë besoj që janë dy gjëra që në fillim janë ato që ndjen diçka, pra kanë një dashuri të madhe ndërmjet tyre dhe normalisht e përfundojnë martesë, pastaj ka edhe nga ato që e nisin si me shkuesi, apo edhe fillon edhe dashurohen rrugës, ë. Mirë, po ky është ajo që i ndan besoj, sepse nëse realisht fillon me një dashuri të madhe dhe fillon e zbehet, pra ajo bëhet monotone, ajo është destinuar që të përfundojë. Dhe pse nuk mund të nxjerrin gjë rrugës? De facto, ajo marrëdhënie dashurore, të paktën, në martesë ka përfunduar. Edhe derivati dihet që duhet jetë ndarja dhe divorci, sepse një marrëdhënie pa dashuri është e detyruar të mos qenë të lumtur partnerët dhe edhe partnerët. I bie që duhet ndaheshin të gjithë, sepse kemi një pjesë e madhe nëse kalojmë marrëdhënie mos e kaluar në monotoni, pra kjo është pjesa që nëse realisht pastaj partnerët të këshillohen, komunikojnë, sepse komunikimi është baza e një marrëdhënie martësore, duke komunikuar arrijnë që të bëjnë atë kompromisin, por edhe të ndezin shkëndija. Një veprim shumë i vogël mund të bëj që një marrëdhënie të fillojë të rrezikohet. Unë po lexoj që edhe të gatuash bashkë ishte një ndër se me që e kenë edhe ju këtë se pra po, prandaj gatuajmë të bëjmë bashkë. Sidomos ku partneri ha më tepër se sa burri. Ashtu. Prandaj kemi filluar në fillim, sepse Julka vazhdo ha më shumë se sa unë. Po, patjetër. Nuk do kemi krizë kohë. Edhe nuk shëndoshet. Kjo është kriza pastaj një ndër sekretet shumë të mëdha që mos ketë probleme në çift është që burrit i thot gjithmonë po gruas edhe kur ajo s'ka drejt. Albe, një martesë e suksesshme dhe e lumtur është e bazuar mbi fare shumë të rëndësishme si besnikëria, respekti dhe mirënjohja. Nëse ekzistojnë këto tre element, martesa është afatgjate dhe rolet brenda kësaj martese nuk tjetërsohen. Në gjithë eksperiencën tënde, duke qënë se vinë qifte, bëni pikërisht të seansat, për të kaluar këtë kriza, nëse kriza ka ardhur pikërisht për shkak të tradhtisë, pa dashur të kanalizojmë. Jo, të kanalizojmë. U zdo doja të kanalizojmë. Jo, për të parë, se sa histori suksese janë këto që kanë pasur këtë arsye. Pra, është ka mundur që në përmjet seansave të i kalohet kësi problem në qiftë? Dhe çiftet të kenë vazhduar, të jenë të martuar dhe lumturisht? Më duhet të tregoj me sinqert, janë raste shumë të ralla, atëre kur ka qenë vullneti i të dyve për të bashkë vepruar. Shiko çfarë ndodh, kur arrim në një gjendje të tillë, në një moment të tillë, një nga partnerët është gjithmonë më rezistent për ta shpëtuar marrëdhënien dhe dikush tjetër është shumë më pak. Po, rezistent edhe ndaj problematikave të cilat hasen në marrëdhënie nga të dyja palët. Dikush ka tendencën ta shmang problemin, edhe fajn të mos e pranoj dhe është gjithkohës duke fajsuar partnerin. Për shembull, kam pasur një çift ku unë gjithmonë ndaj fajn 50-50 realisht në një marrëdhënie, se nuk ka faj të njanshëm, por duke kuptuar që kishte ndikuar negativisht dhe partnerja me hatërmbetjet e saja, me mërinë që ajo mbante, kur kuptonte që bashkëshorti i saj kishte një problem ose bënte një gabim, mbante mëri dhe inate me afate të zgjatura dhe ajo nuk zgjidhte që të ulej dhe ta fliste këtë problem, ta diskutonte dhe të kuptonte pse vinin këto dinamika. Dhe gjatë momentit që ka qenë në terapi në çift, shfaqte të njëjtën rezistencë dhe thoshte tani përpjeket i takojnë atij për të më kthyer mua. Në fakt, nëse marrëdhëniet kalojnë pastaj për te inatit, bëhet shumë e vështirë rikthimi i kësaj marrëdhënie të shëndetshme dhe aq më tepër kur kemi edhe elementin e tradhtisë.
Në fakt, gratë janë ato që ankohen më shumë për tradhtinë, dhe në fakt, gratë duhet kuptojnë që duhet të jenë më pranuese, më të ëmbla, më të dashura me burrat e tyre, duhet të zgjedhin të komunikojnë. Të gjithë ne njerëzit kemi tendencën të gabojmë, të gjithë. Nëse nuk kanë tradhtuar, dëgjoj. Apo edhe nëse na kanë tradhtuar, që ta nëse kanë ndodhur një tradhti, apo kanë ndodhur, dhe nëse kanë ndodhur një tradhti, duhet kuptojmë në cilat rrethana ajo ka ndodhur. Unë mendoj që dy partnerë të mirë fillimisht duhet jenë dy shokë të mirë, pra që të flasin gjithçka hapur me njëri tjetrin. Po, është e vështirë të pranohet tradhtia. Unë mendoj që për çdo grua dhe për çdo burrë është e vështirë, por ka raste kur ne mund ta shpëtojmë martesën dhe kur tradhtia ka ndodhur për arsye të cilat mund të fliten dhe mund të rikuperohet marrëdhënia në çift në mënyrë që partneri të mos jetë i predispozuar të shkojë dhe të kërkojë emocione diku tjetër. Mos harroni se kemi realisht shumë gra dhe vajza që janë shumë pak të interesuara ndaj marrëdhënies seksuale. Dhe e njohin shumë pak rëndësinë e marrëdhënies seksuale në martesë. Ndoshta sepse është janë mësuar. Pikërisht, vjen edhe pak për shkak të kulturës që ne kemi. Ne kemi shumë tabu në lidhje me seksin. Unë njoh shumë pak gra që flasin hapur me burrat e tyre në lidhje me kënaqësitë seksuale. Dhe njoh shumë gra të tjera që kur më vin terapi thon kam akoma turp të dal zhveshur para tim shoqin nëse dritat e dhomës nuk janë fikur. Që do të thotë ne paraprakisht duhet të edukohemi në këto aspekte, mund të duken shumë pak të rëndësishme në audiencë, jo, por janë realisht shumë të rëndësishme në një marrëdhënie funksionale. Sepse unë, domethënë, se është edhe çështje jo eksperiencës, por edhe ato që kemi dëgjuar, domethënë që unë njoh një person për shkak që është martuar për 20 vite rresht, nuk ka dalë kur pa make-up para burrit vet. Domethënë, u ngrin të gjithmonë, po u ngrin të gjithmonë herët. Për bërë? I dhe unë të raste kështë. Po, dhe... Shohen për pare së të zhjojt për shorti, lyhen dhe janë regu. Dhe unë mendoj që është e frikshme, është e frikshme. Po, të mos shfaqe që ashtu si që je, për kaj shumë vita. Sepse kanë probleme të kompleksit inferioritetit. Uvi, po si më prajsë është një martesë të lumtur kur je në këtoj forme, dhe më thonë. Si është e mundur që dikush të presi një martesë tjetë i lumtur në martesë, kur ti nuk është përfaqe? Nuk është duket në Instagram i lumtur, Alban. Okej, ta ndajmë të sështu, kështë i lumtur, kur ti nuk është përfaqe? Por, ata brënda martesë... që mos zgjohet bashkëshorti dhe duhet lyhet. Ta në përgjithsisht njerëzit që vuajn nga ankthi social dhe njerëzit që vuajn nga ankthi social edhe brënda familjes kanë komplekset inferioritetit dhe investohen shumë gjatë edhe emocionalisht edhe ekonomikisht në mënyrë që të qëndrojnë në qendër të vëmendjes, por në fakt janë njerëz që mund të shfaqin një bukuri si jashtëmi apo një buzëqeshje në marrëdhënie në çift që është shumë fallco, realisht thjesht vetëm për një foto apo për një video, por nga brenda janë realisht njerëz të palumtur. Edhe këto janë njerëz pasaq që shkojnë të ngjisin diku jashtë, diçka që të shthyrën në shtëpi, e kupton, edhe kjo është ajo që e vuajnë, e përjetojnë shumë familje, sidomos edhe në Shqipëri, pavarësisht se ne kemi atë kompleksin që edhe këtu po ka divorce të panumërta, ndërto është kjo pjesa, nuk po të thoja e tradhtis, po e besthyrjes, në një farë se duket si fjalë shumë e rëndë, godit se kjo pjesa e tradhtis, edhe pjesa ekonomike, pastaj që edhe kjo është ndikon sepse rrjetet sociale, sepse ne nuk e cekëm, janë një indikator shumë i prekshëm, kur bëhet fjalë për pjesën ekonomike, sepse hapen foto, shef ajo në Maldive, në Zanzibar, në Dubai, edhe krijohet një lloj raporti pse unë jo. Është një ndër arsyet pse fillon edhe zbehet kjo çështje. Nuk mund të them që është 100%, nuk po them që është 100%, por janë indikator që në shoqërinë tonë që nuk është aqe përparuar në këtë drejtim, ndikon dhe fakti që ndikon do të thotë që duhet një punë në jashtëzakonshme. Prandaj edhe psikologët janë shumë të rëndësishëm kur bëhet fjalë për çështjet e të tilla, të prekshme, sociale, sepse ne jemi një shoqëri që ngrihemi me stres. Ne i themi mirëmëngjes tjetrit, pa ja thënë mirëmëngjes. E them shumë me kokë. A kupton? Edhe kjo është këtu fillon problemi. Çfarë preti nga ajo lloj marrëdhënie që fillon me një tundje kokë mirëmëngjes? Jo, kjo e thash në rastin më të mirë, se ka që se tundi fare kokën. Isha ndarë që në ditën të fatë. Aurela, nëse do të fusim në këtë, le të themi, në këtë lloj zgjidhjeje të krizës martesës, edhe familjen.
Psikologu, familja dhe shoqëria, më falni se familjen e kishim. Psikologu, familja dhe shoqëria. Cili tenton të jetë më i suksesshëm në zgjidhjen dhe kur është momenti që duhet të drejtohemi njërit dhe kur vjen momenti që duhet vim pikërisht te psikologu? Padyshim dhe vetëm psikologu, jo se jam psikologi dhe dua të bëj propagandën e këtij roli, por familjarët janë shumë të përfshirë emocionalisht në këtë marrëdhënie. Si dakord? Pastaj, okay, e themi. Si të kërkosh ndihmë tek dikush ju do të dyve ju dhe thjesht nuk do t'ju shikojë të ndarë. Patjetër që përpjekja nga ana e familjes bëhet për mirë, por kemi parë dhe raste që familja ka ndikuar dhe negativisht në një marrëdhënie. Më e mira është, ndoshta nuk shkojnë dot në çift në psikolog, por mund të shkojë njëri prej të dyve, sepse psikologu i shikon këto situata të ftohta. Ne psikologët nuk propagandojmë që njerëzit kalojnë në divorcë dhe ne nuk rekomandojmë asnjëherë se çfarë duhet të bëjë një individ në martesën e tij apo të dy. Ne gjithmonë iluminojmë këta individ të gjejnë rrugën e tyre për ta bërë ata zgjidhjen. Dhe zgjedhjen. Për të parë ca gjëra që nuk kishim thjesht i lejojmë ata të kuptojnë më qartë dinamikat e tyre, i ndihmojmë. Ne nuk mundemi kurse si t'i diktojmë në zgjedhje, sepse kjo është e gabuar. Zgjedhja duhet jetë tërsisht e tyre, por duhet të njohin rrethana, duhet të pranojnë përgjithsisht dhe i thonë më sa psikologja kështu çfarë të bëj tani. Jo, duhet të pranojnë gjithsesi që kanë përgjegjësi brenda një marrëdhënie, kanë detyrime, kanë dhe të drejta. Dhe kur njeriu i kupton këto, unë mendoj që është mjaftueshëm i orientuar drejt një marrëdhënie, nuk është kjo vetëm për një marrëdhënie martesore, është edhe për një marrëdhënie dashurie, është edhe për një marrëdhënie miqësore. Ne duhet të kuptojmë limitet tona dhe duhet të kuptojmë ku fillojnë të drejtat e tjetrit. Nëse jemi mjaftueshëm, e kam thënë 1000 herë, nëse kemi respekt për njëri tjetrin, nëse kemi mirënjohje, nëse jemi të dëgjueshëm ndaj personit tjetër dhe të duruar për të dëgjuar, nuk ka marrëdhënie që dështon. E po, nëse nuk jep atë emocion që po thoshte te Albi që do shkosh ta gjesh diku tjetër, po vjen prej komunikimit, edhe emocioni. Po, njerëzit, çiftet duhet flasin me njëri tjetrin për kënaqësinë seksuale, ja, për hatërmbetjet. Atëri janë martesa të cilat janë lidhur herët dhe pa ju referuar si emocion. Unë them që është dashuria ajo që i rregullon shumë gjëra. Edhe pra tjetër që dashuria nga këto elemente të lidhen. Jo, dashuria, domethënë, po, edhe është tjetër gjë pasioni, tjetër gjë dashuria. Flasësh edhe me dashuri sepse prandaj thashë edhe familja është shumë e rëndësishme kur bëhet fjalë për këtë sepse fakti që del jashtë familjes do thotë që brenda nuk ekziston një se edhe psikologja tha që në punën tuaj duhet të jeni të ftohtë, edhe duke qenë të ftohtë, kjo është pjesë e mënyra se si ju e drejtoni domethënë terapinë dhe ndihmën që jepni ndaj njerëzve, por duke patur kur tjetër të flet me dashuri, domethënë kur të bën që të ndihesh mirë, kur ti thot dy fjalë edhe nga eksperjenca, prapë këtu ka një lloj hezitimi dhe edhe njeriu fillon edhe mendon edhe kupton që dashuria i zgjidh këto gjëra. Do mund mos jetë e duara, por është ajo është ndjesia e mirë që ti jep për momentin dhe ti fillon të mendon. Ti thua ti, nëse shkon tek familja, ti je rahat. Je rahat edhe fillon që ti zbushësh sa gjëra që për momentin të janë dukur shumë agresive. Edhe kjo është ajo që bën pastaj këto ndarje. Duhet vendosur gjithmonë një ekuilibër në marrëdhënie, qoftë dhe për kohën që i dedikojnë njëri tjetrit, qoftë edhe për kënaqësitë e tyre. E përfshim edhe familjen në shtëpinë tonë .tch në Instagram, ka ardhur shumë mesazhe. Sigurisht nuk i veçon njërin prej tyre që ka 3 kapitull. Po, që është njëri që është shumë i gjatë në fakt edhe kam përshtypjen, siç më tha edhe stafi, kam përshtypjen që kjo tregon edhe ndikimin e familjes në gjithçka. Unë nuk do ja them emrin, sigurisht. Përshëndetje, sot u numëroj 15 vite martesë dhe se 20 vite jam me tim shoq thot dhe pas shumë viteve në Tiranë, ku linda fëmijën e dytë, vendosëm që të ktheheshim në shtëpinë e prindërve të mi, të tim shoqit, pra prindërve të tim shoqit, më falni. Dhe mendoja që po bëja gjën më të mirë, po në vërtetë jo. Ilia fëmijët ikja në punë dhe vura re që fëmijët nuk donin t'i ushqeja unë dhe më thonin fjalë që unë nuk i përdorja. Dhe një ditë gjej në shtëpi kur vjera dhe vjeri më shanin, por më shanin në mënyrën më të keqe. I them tim shoqi e më thot mos i vër re se ata janë akoma me të vjetrën. Dhe e lash prap kështu.
nuk kuptoja pse duhet të më shanin. Kështu ikën dhe vitet, thot, dhe mbas disa kohësh u ngela shtatë zën prapë me fëmin e tretë, ku unë më shumë isha vetëm sepse im shoq, isha vetëm pra sepse im shoq ishte jashtë Shqipërisë. Kam ndetur më shumë vetëm sepse nëse nuk donin të më rrinin as, domethënë vazhdon me ujra, se nuk dua ta lexoj që të gjithin. I thash ose do ndahemi pra me bashkëshortin kur erdhi, i thash do ndahemi sepse unë po jetoj ankth ose të rri me prindrit e tu dhe do ja them prindërve të mi etj etj. Dhe kur ju thash pra prindërve për ta perifrazuar se shumë e gjatë, kur thash prindërve thot, tha nuk e bëni çfarë doni. Pra çfarë nuk është se ne nuk kemi dashuri, po jeni ju. Po. Që po na ndani, okay, thanë bëni çfarë doni. Po, sepse këtu flasim për një marrëdhënie midis vjerës dhe nuses, që është një marrëdhënie konkurente në vazhdimsi, në lidhje me marrjen e vëmendjes së djalit. Ka shumë... Po djali s'ka që fare. Jo, ka shumë nëna që xhelozojnë që i gjithë vëmendja e djalit të tyre bie mbi gruan dhe nuk bie edhe mbi nënën. Është shumë e vështirë të vendosësh ekuilibra kur jetojnë dy martesa dhe dy kurora brenda një shtëpie, sepse flasim edhe për një përplasje botëkuptimesh që vijnë nga dy mentalitete të ndryshme brezash. Ne sigurisht që kur hym në një marrëdhënie dhe në një martesë duam ta ndërtojmë atë martesën sipas dëshirave dhe asaj kulturës tonë individuale. Prindrit tanë e shikojnë me kulturën e tyre dhe me kohën që ata kanë jetuar. Është e pamundur të mos ketë konflikte dhe mos ketë dinamika. Ndodh shpesh dhe akoma është vërtet për të ardhur keq që vjerat i shikojnë nuset ende si sklave. I shikojnë thirrë si ato gratë që duhet jenë në shtëpi, të punojnë, të mbajnë burrin pastër, të ulajnë rrobat, të shërbejnë dhe nga ana tjetër harrojnë që edhe gratë janë thjesht individ të cilët kanë nevojë për hapësirën e tyre, kanë nevojë të marrin po të njëjtin respekt dhe vëmendje nga bashkëshortit e tyre, kanë nevojë të zhvillojnë kënaqësitë e tyre personale, kanë nevojë të rriten karrierë. Unë shoh shumë gra që janë në karrierë, shumë të suksesshme, akoma gjykohen edhe sot dhe thonë, është e pamundur që ajo të ketë arritur vetëm pa patur një partner në krah. Kjo është një nga ato stigmat shumë të mëdha që i vishën sot grave të forta, ndërkohë që gratë e forta kanë gjithmonë partner shumë të dobët fatkeqësisht dhe ata arriten nga këto gra. Kështu që po them që ekziston një lloj gjykimi dhe ekziston një lloj përplasje botëkuptimesh midis kulturave, midis dy brezave që çon gjithmonë në konflikt dhe un prandaj ta thash pak më parë Alban që përfshirja e familjeve në rregullimin e një marrëdhënie nuk është gjithmonë e suksesshme. Shpeshherë çon në dinamika më të thella. Ne jemi të rritur dhe duhet kuptojmë se çfarë na kënaq, ne çfarë na përmbush, ne çfarë na bën të lumtur dhe zgjedhjet duhet jenë tërësisht personale. Dhe e kuptojmë kur jemi në krispi, kur pikërisht kur nuk ndihemi mirë me veten. Dhe duhet vim tek një psikolog. Vetëm atëherë e kuptojmë që ndonjëherë dhe problemet që ne po përjetojmë me ankthin, stresin, mungesën e lumturisë vjen gjithsa nga marrëdhënia martesore. Albi. Albi është fajtor ta. Jo, e di për çfarë je fajtor. Nuk jam fajtor, jam poet. Se autorët na, po, autorët na, poetët normalisht na bëjnë që të jemi më tepër ndërrimtar, le të them ato libra të botën e fantazisë. Ne jemi wow, po ne pse nuk jemi si ata për të bërë një paragonim dhe me Instagramin me që solle në tavolina e diskutimit. Kështu që dhe ju jeni fajtor në prishjen e martesave. Po ta gjesht prishë në martesën nga kjo, po nuk më ndodhë, që që pave për atë pjesë. Po, jo, unë them edhe dhe me prap të lidhë të pjesë e dashurisë, sepse kur një person është i dashurua me partnerën e vetë, dhe më dhënë i falë edhe të rathin, thuet. Kurse, kur dikë që se donë, nuk i falë asë pëse të ka hekorosë këtë mishën në mëgjesë. Këto janë, kjo është ndryshimi. Interesante. Edhe jo, nuk është interesante, është e faktuar. Njëherë, Njëherë, jo të bërë, ta bëjmë rrugë. Po kur e fali, njëherë, mos ta fali me njëherë tjetër. Jo, jo, jo. Pas taj sush dashuri. Shpesher justifikohet tradhtia e meshkujve, sepse thuhet në fakt edhe nga studimet që kanë një tendencën që t'jenë më shumë instiktiv në veprimet që kryejnë dhe jo emocional dhe jo të mirë menduar dhe ndaj thuhet që tradhtia e grave është më e rëndë sepse është e mirë menduar edhe është një tradhti e ndjerë, thuhet. Por,
por ka një problem që tradhtia është realisht e papaqshme dhe në momentin që lihet vend tradhtis do të thotë që kjo martesë ka shumë mangësira. Dhe që mos ketë mangësira, njerëzit duhet të punojnë me njëri tjetrin shumë burri dhe gruaja në mënyrë që gjithçka të flitet, çelësi i suksesit në një marrëdhënie është dhe mbetet komunikimi. Kjo nuk ka pikë diskutimi, domethënë. Po kam thënë në një nga këto intervistë përpara, po ma kthyen kështu se hoqën atë pjesën që ju interesonte. Thash një shoku im thonte që sa më shumë e tradhtoj gruan, aq më shumë edhe dua. E kupton? Edhe po ma hoqin këtë pjesën e parë dhe tash ma vonë se kur e kisha thonë normalisht. Një shok i ka thënë. Jo se s'jam as i martuar, dhe kjo e justifikon çdo gjë, po është ideja që kur bëhet fjalë për një martesë, përveç dashurisë, që nuk diskutohet, që është një urë e jashtëzakonshme, është një kontratë. Do të thotë që jo vetëm ligjore, është një kontratë ndërmjet dy njerëzve të rritur, të cilët marrin përgjegjësi. Dhe të marrësh përgjegjësi është një hap i jashtëzakonshëm për një burr apo një grua që tentojnë të krijojnë një familje, sepse këtu pastaj flitet edhe për pasardhësit. Pra, kjo lloj marrëdhënie do krijoj dhe pasardhësit, dhe ato është shumë e rëndësishme që të rriten në një ambient familjar, ku të ketë të gjitha ato kriteret që i nevojitet një fëmije për të rrit i lumtur. Është shumë e rëndësishme kjo pjesë, të rritet një fëmi i lumtur, sepse vetëm në përmjet familjes, pra ne thashë shumë e rëndësishme, ndërmjet dy prindërve dhe një fëmije të lumtur, ne mund të arrim të krijojmë një shoqëri të lumtur. Dhe ky është çelësi. Kush e kupton mirë, kush e kupton në qafë pas të vetën. Nëse kemi të bëjmë të me njerës që janë patologjik, gënjështarë patologjik dhe nuk ketë se qëfar bënë, një për gjithë janë në mardhën, një pasaj. Vesi pasaj delë me shpirë të një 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 të Për gjithmonë kënaqësi. Edhe për ne. Sa qeshur vim ne. Alve. Po flasim për temë serioze, po po qeshim. Po lexoja në një libër, se di. Prap me libra. Po me libra se ma të merrem. S'ka të bën. Edhe po lexoja kur të tradhton gruaja, hajt se gjë që falet, po kur të tradhton dashnorja. Kemi halle, halle. Kemi halle, halle. A ti pas ta njështë qështë. Faleminderit shumë edhe njëherë. Do shkojmë në reklama, do rikthehemi vetëm pas pak.